Te Luka 5 në shikojmë një seri ngjarjesh. Për shembull, shikojmë ato shokët, 4 shokët që sjellin shokun e tyre në vig dhe fusin nëpërmjet çatisë përpara Jezusit dhe Jezusi i thot birë mëkatet e tua janë falur dhe ne shikojmë aty reagimin e fariseve, që thot kush është ky që fal mëkatet, se mëkatet i fal vetëm Zoti. Dhe pastaj Jezusi thot që të provohet që unë jam ai që ju po mendoni që unë jam Zoti, të them birçohu dhe hec. Pra, farisejt mund të bënin gjëra fetare dhe rituale sa donin, po fuqi të ndryshonin një jetë dhe të ngrinin një të paralizuar nga vigu nuk e kishin. Të lloj fuqie ka vetëm Zoti. Po shikojmë të njëjtin Jezus në një ngjarje më pas që shkon tek shtëpia e Levit, ta gramlesit, edhe ne shikojmë prapë farisejnë që e gjykojnë Jezusin. Edhe thonë, po ky nuk e di, me kë po rri, çfarë po bën kështu me radhë. Dhe më njëherë pastaj shikojmë që Jezusi jep këtë mesazh dhe thotë, nuk mund të qepësh dot, nuk mund të arnosh një rrobë të vjetër me një arnë të re, sepse grisen të dyja. Dhe pjesa e grisur rrobës vjetër bëhet më e madhe. Dhe nuk mund të shtish dot verën e re në kacek të vjetër. Edhe vërteta është që riti, tradita, mënyra e vjetër të qasërit të Zotit, qoftë kjo dhe në kohë festimi Pashke, janë po gjëra të vjetra. Ti nuk e fut dot verën e re. Ti mund çosh në 12 natës që të ngjallet Krishti, ti mund ndesësh 100 qiri, ti mund të festosh me festimet më të harreshme Pashkën, por nëse kaceku është i vjetër, vera e re e Krishtit nuk mund të hyj dot në këtë kacek. Nuk e mban dot. Madje Jezusi tha edhe këtë tjetër që nëse dikush është mësuar të pi verë të vjetër, nuk mund të pi me njëherë verë të re. Në këtë kuptim, ndërsa mendojmë për Pashkën, Pashka nuk është diçka që ka të bëjë me ritualin, as e thjesht përkujtimore, pavarësisht që Jezusi tha ebrejve do ta bëni këtë në përkujtim të ngjarjes daljes nga Egjipti. Por me vdekjen e Krishtit në kryq, ne e dimë që këtu është çelësi shpëtimi tonë. Është falja e mëkateve tona dhe bashkë me ringjalljen e tij dhe ne fillojmë atë jetën e re, që në fund ditës është vera e re. Kjo verë e re nuk mund të depërtoj thjesht në mendjen tonë edhe çdo gjë tani u vu në vendin e vet. Mendja jonë është mësuar me verën e vjetër, me mënyrën e vjetër. Vera e re shtihet vetëm në kacek të ri. Vetëm kur ndodh rilindja ti mund të kuptosh thelbin e Pashkës. Që Jezus Krishti është biri i Perëndis, është Perëndia që u bë njeri, që vdiq në kryq për mëkatet tona dhe u ringjall ditën e tretë.